Nis rehabilitimi disa rrugëve dhe shesheve të pallateve në qytetin e Maliqit përmes një investimi me të ardhurat e bashkisë, duke synuar sistemimin e këtyre rrugëve si dhe ndërtimin e lulishteve aty ku është e mundur. Kjo është bërë ditur nga kryebashkiaku i Maliqit Gëzim Topçiu, i cili ka qenë sot në teren duke inspektuar punimet. Gjatë ndërhyrjes do të lirohen edhe disa hapësira në afërsitë pallateve, të cilat do të kthehen në ambientet shlodhëse për banorët. Ne kemi filluar në qytet rehabilitimin e disa rrugëve, sheshe pallateve, janë katër zona në të katër bloqet e qytetit, janë rrugica të vogla, problematike për të thënë sinqert për banorët që jetojnë në to, janë sistemime, janë obore pallatesh, janë rrugica. Të shpresojmë që edhe këto në vazhdim e investimeve që ne realizojmë jo vetëm në qytet, por në të gjithë njësitë administrative, do t'i përmirësojnë jetën e banorëve dhe do të eliminojnë edhe baltën edhe lagështinë e tepërt në këto zonë. Janë investimet që realizohen nga të ardhurat e vetë bashkisë. Pritet që brenda një muaji të gjitha rrugët në qytetin e Maliqit, të cilat janë pjesë e këtij investimi, të kenë përfunduar duke qenë në shërbim të banorëve me qëllim përmirësimin e cilësisë së jetës së tyre.